Janëm plot me zhurmë po e kërkoj, e se di ku shkoj. E po du si rase se shumë ta takoj, por me fat qëlloj. Nga një herë gjithka më duket si një loj, e nuk e kuptoj. Pse dua, mos ka boj. Lutem shoqe ti dëshirën ma plëtso, dhe një ma sot. Do shte shoh dy sy që menjen ma të rezojnë, diku aty në blok. E nëse mbetemi të vetëm për sëri, leta pim një gotë. Leta pim. E mos thuaj, ta kam thënë, po lodhe shkot. Ho! O, Tiran, ma bëgjefin ta takoj vetëm një herë. T'ke marsyeve dhe si me t'ja pranoj, se dashuroja të. O, Tiran, më tregoa i ku pëshie këtë këtë natë. Ti tregoj se kam pritur unë shumë gjatë. Ta përqafoja të. Se dua, me gjithë shpirtë. A, kë shpirti? Kë shpirti mo janë gjitha peristeri. Dhe që është e vërteta, arsua pse unë gjendem në një Audi Q8 e-tron 100% elektrike me Angelën si bashkutharen ti me të parë në këtë aventurë të re, është shpirti. Ashtë shpirti garës, ashtë shpirti koncerteve, ashtë shpirti të qëndruarit nëmër një në klasifikime, po shpirti që bashkon dy miqë që në fakt kanë shumë vite që njën me njëri tjetëri. Dhe të thoja shumë vite. Shumë vite. Jo se ne jemi pleq, jo se ne jemi plakur, sepse pamja nuk e tregon. Absolutisht, jeshtë ne jemi njërë që fëmi. Jemi njërë që fëmi me, të bimë si, si shtuat zakonisht, fëmi me ëndrat më dha, fëmi që takoheshin çdo ditë për të shkuar në shkollë, për të ndarë të njëjtën bank shkolle bashk. Edhe ja ku jemi tani duke ngarë një makinë në rrugët e Tiranës. Ju më kote njësa me Tiranën. A është Tirana qyteti yt i preferuar apo do marrë të përgjigjen që Korça është? I pa... Dua të jem shumë e sinqertë. Korça është vendlindja ime dhe sigurisht që unë e dua shumë dhe është qytet shumë i bukur sepse është dhe i preferuar nga të gjithë tashmë. Por qyteti im i zemrës është Tirana. Sepse kam kaluar moshën më të bukur në Tiranë, kam krijuar shoqëritë e mia të sinqerta, shoqëritë që mbajnë akoma dhe tani. Kam krijuar karrierën time, eksperiencat e mia të para në çdo aspekt të jetës, kështu që sigurisht është Tirana. Jo të gjithë e din, unë me Angelën nuk jemi takuar, do të thënë jemi takuar në shkollë, por nuk e njoh Angelën në ditën e parë të shkollës. Unë e njoh Angelën sepse Angela dilte dikur tek televizioni shqiptar, tek emisioni mëngjesit në Mosgaboj. Po, me Miron Kotanin. Me Miron Kotanin, me një piano, me një mikrofon dhe ti këndoje këngë, bëje kujtse. Dhe njerëzit shikuesit që merrnin telefon do arrinin të gjenin ndoshta për çfarë këngë bëj fjalë, titullin e këngës atë këto gjëra. Dhe unë mbaj mend që të shikoja në mëngjes duke bërë gati, se di, për të çuar ditën përpara, thosha se interesante kjo goca, Mbaj mend çka kishe veshur atko, një palë pantallona me flamur amerikan. Mi kishte bler mami, ato i kisha kështu. Mami Vasilika. Mami Vasilika, thoshta vish ato me flamur amerikan. Sepse bie në sy atko. Kush e dinte që një ditë do ishim shok banke të ndanim bankën. Ajo që më pëlqen shumë, dhe unë do flasë vetëm fillim të udhëtimit, pasaj do me shumë kuriozitet do dëgjoj ty. Ajo që më bën shumë përshtypje dhe më kënaq njëkohësisht është se ne kemi bërë disa intervista bashkë. Kjo mund të jetë e treta, e katërta. Sa herë ne takohemi, bisedojmë, ti rrëfehesh, ka gjithmonë gjëra për të thënë. Dhe mua personalisht më bëhet shumë qefi, gëzoj për këtë fakt. Tani, ke gjëra profesionalisht, po edhe jo. Ne do të bëjmë pak më hatër dhe do t'rregoj më shumë gjëra se në intervistat e tjera. Sepse përgjithsisht jam tip i mbyllur nëpër intervista, nuk është se hapem shumë. E kam vënë. Po, po, duke qenë se me ty nuk mbahem dot, kam shumë gjan, kam shumë shok, ç't'të bëj? Ç't'të bëj? Të kanë zënë hallet. Edhe hapi derën, thonë. Do e hapi. Mua më pëlqen shumë gjithsesi meraku që ti ke për të mos treguar tek publiku shumë gjëra që ndoshta janë edhe të panevojshme, ashtu sikurse më pëlqen shumë sinqeriteti që ti ke, qiltërsia që në showbizin ton, jo vetëm, po sidomos në atë shqiptar, është gjë e rrallë. Dhe
do thoshti do dalim te noi pyetje apo vetëm do mbush komplimente. Jo, dua vetëm të qartësoj disa gjëra, duhet i them sepse në Shqipëri, në vendin ton dhe në shoqërinë që ne jetojmë, është shumë e rëndësishme që të themi edhe disa fjalë të mira, që qëndrojnë, që janë vërtet apo edhe ti themi me z, edhe t'ia themi njeriu apo për. Unë falenderoj shumë sepse për mua është dyfish më e rëndësishme që këto komplimente dhe këto fjalë vijnë nga njëri që më njeh shumë mirë. Se nga njerëzit që nuk më njohin sigurisht që do vinë komplimente, po kur vjen nga njëri që më njeh shumë mirë, për mua është një kënaqësi shumë e madhe, Islim. Do i tregojmë njerëzve që do e shohin këtë episod çfarë ndodh me Angelën, edhe në aspektin personal, edhe tek profesionali do dalim pa diskutim. Si ndihet Angela së brendshmi? Si ndihesh? Jam në një periudhë shumë të qetë, kam një qetësi shpirtërore. Në çdo aspekt të jetës jam shumë mirë. E para që shëndeti në radhë parë imi dhe familjes time është mirë. Në karrierë jam duke ecur shumë mirë, kështu që jam në një moment shumë të bukur. Ti e morë pyetjen tamam personal vetëm te ty. Pa. Po gjërat personale, ndjesitë e mira së brendshmi ti nuk i ndan vetëm me veten, po ke edhe dikë. Kam disa shok të ngushtë që mund t'i ndaj me ta. Shumë mirë. Ku do t'dalësh tani që kanë të dashur? Po jo, unë nuk insistoj ti e di që unë nuk jam nga ata gazetarët që insistojnë me dojë mos për po, lajmë të tyrimisht. Nuk është në një lajmë i madhë që unë mund t'kem dashur, do me thënë. Po, gjatë në sensin diçka serioze, se pa tjetër që ti e gjithë kjo vajzë e pëlqyre, lakmuar, gjumetra. Gjatë, unë kam shumë vite që kam diçka serioze, kështu që kjo nuk është më një sekret. Serioze në sensin të ndajmë në mendjen që kem baruar punë. Po njerëzit mendje nuk e ndajnë as me kalamaj, kështu që nuk mund jemi, mund të themi që më thënë është ajo kur mos thuaj kur. Kështu që unë e mbaj një plan B. Plani B i Angela Peristerit, kështu do quhet. Jo, jo, kjo ishte metaforike, me pak fjalë asnjëherë mund të jesh, nuk mund të jesh e sigurt që çdo gjë do vazhdoj përjetësisht. Por duhet jemi të lumtur që në këtë moment jemi ashtu siç jemi dhe kaq. Jo, unë po të ngacmoj. Ka disa artistë të cilët ndihen më shumë në habitatin e tyre dhe rrëfehen më mirë përmes këngës, përmes artit që bëjnë. Pa. Ka dhe disa pasaj që janë shumë orator edhe flasin goxha, nuk i përshon goja, kanë dëshirë të jenë edhe prezent të dalin e për media, sepse duan të flasin. Ti, te cila kategori hynë? Tek ata që flasin më shumë përmes këngëve, për shembull? Besoj që te kategori e parë. Më pëlqen të flas më shumë nëpërmjet muzikës. I ke thënë të gjitha përmes muzikës? Ka gjëra që ti nuk i prek me muzikën tënde, për shembull? 80% po, i kam thënë nëpërmjet muzikës time. 80%, kjo 20% që kam ngelur çfarë? 20% që duat bëj ndonjë këngë për mamin ose babin, vetëm që s'kam bërë akoma. Domethënë, Vasilikës nuk ish dedikuar ende asnjë këngë, u bën sa vite që ti je në skenën muzikore, sa vite që ti ke dalë? Po tani gati 23 besoj. Asnjë këngë për Vasilikën, për mamin. Tani e ndjen ti si nevojë të brendshme, si dëshirë apo ke dëgjuar që Vasilika ka vënë kërkuar në vendim një këngë? Jo, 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 nuk ka kërkuar njëri këngë, por besoj që dua të bëj një këngë për prindrit. Se kam bërë shumë këngë për dashurinë, për dhimbjen, për tradhtin, për gëzimin në dashuri, për përjetimet, por asnjë për familjen. Ti përgjithsisht shquhesh për tekstet e thella. Vokalin s'po hy fare se ka një arsye pse në makinë mua, përveç zemrës ke edhe vokalin. Po aq të fuqishëm. Po thosha këtë që shquhesh për këngë dashurie, për balada, për ndjenjë brenda. Të bezdis se jo gjithmonë do të shtanë njerëzit të pyesin ose nëpër intervista pyetesh të bezdis ky fakt apo të pëlqen që kur thua këngë dashurie, balada, ndjenjë brenda, njerëzit automatikisht i shkon mendja edhe te Angela. Unë besoj që nuk ka ndjenjë më të bukur se dashuria, kështu që fakti që më lidhin me baladën dhe me dashurinë për mua është vlerësim. Dhe më vjen shumë mirë që përfaqësohem nga një zhanër i tillë muzikor. Pavarësisht se unë kënoj të gjitha zhanrat, duke filluar edhe nga popi edhe te trupa folku, nuk kam lënë gjë mangut, domethënë pa bërë. Në Tiranë dihet që nga mënyra se si e ke interpretuar dihet që ti e shijon shumë. Je ende në fazën që mund të të pyesësh cila është kënga jote e preferuar nga gjithë lista e këngëve gjata që ti ke bërë? Se njerëzit kanë preferuar në tyre, po vetë ti që i këndon? Dëgjo, unë kam disa të preferuara. Në Tiranë është njëra nga ato, duke qënë se është dhe një krimi imi edhe teksti dhe muzika e kësaj kënga. Që ju të gjithë e din? Po, dhe është një nga këngët e vetme që kur e dëgjoj, për shumë ose unë s'pare kam qefti dëgjoj këngët e mija, kur e dëgjoj nuk më bezdis. Pastaj kam disa të tjera të preferuara, siç është edhe kënga Pa Mua, që kam shumë të preferuar, është një këngë e Kledi Bajitit. Është ku diun ka Habibi, më pëlqen shumë.
E përmend Habibin, qëndrojmë tek Habibi. Sikur që botën me ta dhon ti nuk e don, e sot me tjetër ti po bin e po feston. Nuk ma ke njofti zemrën nuk e meriton, që unë të vuj për ty edhe nderi von. Po du me pa pa pa, sigur pa pa pa, s'ko mund e mund me t'pas t'y lar. Po du me pa pa pa, vetëm pak pak pak, për ty më vetën do t'se mbaj. Go! Bindia, bindia, du me pa. Bindia, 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 du me pas. E nga i nati, i nati, po du me plas. Bindia, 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 du me pas. E nuk për piti e titi se se mërka. Kam biha, biha, bibi e du me pas. Nga inati, inati, po du me plas. E më shikotëm për ty e vodka maga për ziver. Se me shumë o dashmi për ty jam që deo bashkononën. Për ty këm bobe e ketë prubre. Kënë dalë pildore gajle tjetër që shtani li une mos pacha. Suma që mu si vajtimi pa ty po knashna. E vete nuk e du, sa her që për ty malin më mërë mu. Ka me t'harru, e di ka me t'harru, të shti e to pa mu, pa mu. Po du me t'pa, pa, pa, si kur pak, pak, pak. S'po mund e mund me t'pas t'i lark. Po du me t'pa, pa, pa, vetëm pak, pak, pak. Për ty më vete nuk se ma. Arisi, zjat! Ka bia, bibia, bibia, du me t'pak. Bibia, bibia, du me t'pas. Na kam dimuar shumë shkollë kur ma dike në lice. E, salpesh, ka qenë shumë mirë gjithë se ti. Rëndësi ka që të ndihesh rehat edhe komode në një Audi të tillë. Një nga arsyet që zgjodha këtë makinë për të bërë xhiron tim të parë është materiali, përveç dizajnit pa diskutim, materiali i brendshëm që është i cilësisë premium. Edhe kur hyra për herë të parë, më kujtuaj ajo shpreha: te geli kuq, që është një ndër veçantitë e Audit, vetëm në këtë rast nuk e ka një kuq. Mua më pëlqen gjithsesi te geli kuq, të gjitha Audit. Kujt nuk e pëlqen te geli? Dëgjoj. Ke vënë këngë? Po patjetër. I gjithë udhëtimi shoqërohet. Po, po s'kemi zë, po thuaj spektatorëve, telespektatorëve. Ti kam përshtypjen YouTube-save, Instagram-save. Nuk e zë kur të leverdis ty. Po jo, dëse është shpejt, amor. Si ke oraret? Njerëzit e kuptojnë që këngëtarët përgjithsisht kanë orare të ndryshme, kanë edhe zgjimin e tyre, momentin kur janë më produktiv. Si ke oraret ti? Për shembull, kur mund të kapësh ty, po them esëll, po nuk do të ngjej keq. Jo, unë esëll jam gjithmonë, po çështja është që duke punuar natën, zëri do disa orë të caktuara që të vinë te rrezin. Kështu që gjithmonë mëngjesi është problem derisa ta hapet. Shisja mund tani për shembull. Mua m'pëlqen shumë. Do të thotë shumë kritikë ndaj vetes, por mua m'pëlqen edhe të gjithë ata që po na ndjekin, po edhe ata që i dëgjojnë këngët e tua, din shumë mirë që rëndësia kur ti me mikrofonin. Po, po kur i këndoj ato nuk jam kështu, jam tamam. Më bëri shumë përshtypje një nga videot që kishe postuar ti së fundmi, ishe në Dubai, le ta themi këtë. Po isha për herë të parë. Sa nuk është turp. Vajta dhe unë më në fund. Me lekët e tua, thuaje. Patjetër. Me lekët e tua, ke qenë në Dubai, ja kalove mirë besoj, pa, në sa pa. Një nga momentet që ti kishe postuar dhe në story ishte në një rooftop aty ku ishe, duke kënduar, duke dërkuar. Po, duke ishte duke pirë ishim, me të drejtën. E pra këtu dua dal, mos thuaj më ajo që nuk pi. Po, po dalë bursa isha në Dubai, isha me shoqëri. Në shoqëri. Ishim 7 veta në tavolinë, unë të rija pa pirë për shembull. Ishte një moment shumë i bukur. Ai këngëtari që shoqëronte mbrëmjen atje, të jep mikrofonin duke menduar që ti s'do diet këndoje apo. Po kishte një lojë, të cilën e bënte me disa tavolina. Këndonte një frazë këngë dhe një nga klientët e lokalit duhet bënte të njëjtën gjë. Por që ai nuk e dinte as kush isha, as gjatësh rastisi. Okej. Okay. Dhe a bite me zërin tënd. Po tani nuk e priti. Nuk e di sa mund të jetë penduar ai që të zgjati mikrofonin. Faktikisht nuk mi hodhi mos të gjithë natë. Kështë e halë se mos i meri vëndin e punës, e? Po, a i thjesht nuk e dinte që unë nuk jam erë, ja? Njëse si... Pse nuk jam erë ti? Sepse në Shqipëri dhe me koncerte që ti bën paguesh pak më shumë?
Se sa në Dubai, për shumbull? Mendoj që po. E kap ti, i kap shifrat e Dubai ti? Ta që nuk e di cilat janë shifrat e Dubai. Din vetëm Beyoncé në sa është paguar ati. Po tani Beyoncé merë më shumë sa unë ku doj, e vetëm Dubai. Po edhe në toalet për shkoj, kam rëdim për duhet pak më. Va nga e hona dhe si e ka të arreduar toaletin. Angela, ti e një ndër artistet më të preferuara, po them në listën e artistëve që pëlqejnë, preferohen edhe prenotohen për evente ndryshme, ditëlindje, fejesa, martesa, ti je një ndër më të preferuarat. Automatikisht më shkon mendja dhe një ndër më të paguarat. E kam të saktë këtë bindje? Në gjë, kjo është relative, sepse... Po mirë, ti i di çmimet. Po, i di... Okej, okay, po, në fushën e live-it, po. Si do të ishte artistja po artistja që do, po them, e meritonte të ishte në ditëlindjen tënde, të këndonte live gjithmonë, në fejesën tënde, në dasmën tënde? Tani, me thënë drejtën, ka shumë, nuk duhet i përmend veç e veç, se kam frikë se harroj ndonjë dhe ju ngelet hatri. Mos mërzitet ndonjë. Po ka, do me thënë. Po, po, ka. Ka që ti vlerëson. Pa tjetër. Zakonisht këngëtarët ne i dim që këndojnë, i kemi parë lartë poshtë, i mbështesim, njerëzit i duan, i këndojnë këngët. Ama jo të gjithë këngëtarët janë edhe tekst shkrues, janë edhe, po them, kompozitorë, kantautor dhe kompozojnë, qoftë për vete, qoftë edhe për tjerët. Ndoshta njerëzit nuk e din, po ti je një ndër ato këngëtare, një ndër to. Dhe është vështirë sot në vitet që jetojmë që të përqendrohesh të nxjerrësh një tekst të mirë, një këngë me kontent, një këngë me përmbajtje, që të jetë dhe poetike. Personalisht mendoj që të gjithë artistët e vërtet janë kantautorë. Sepse ashtu siç e njoh unë muzikën që mund të këndoj ose tekstin që mund të shpreh, nuk ma njeh askush tjetër. Dhe mendoj që të gjithë artistët e vërtet këngët që bëjnë vet i kanë më të bukurat. Nuk e përjashtohet kur fakti që kemi kompozitorë të mrekullueshëm, sepse unë bashkëpunoj me shumë nga ta, sepse ndonjëherë njeriu do të ndrojë edhe dorë. Zakonisht të gjithë kanë një dorë të saktuar. Unë i bëj këngët me atë mënyrën time, Kledi me mënyrën e vet, Irkenci me mënyrën e vet. Nuk do të bëhesh Darko me të vetën, Armendi me të vetën dhe prandaj unë vendosi të lëviz dhe të qarkulloj në kompozitorë ndryshëm që mos të jem vetëm në një stil. Me kë je ndier më mirë? Nga ne bashkëpunëtorëve flas. Jam shumë mirë me Kledi Bajitin, kjo është e qartë dhe e ditur tashmë. Është e dukshme. I cili është një nga miqtë e mi më të mirë. Jam ndjerë shumë mirë me Armendër Gjebagicin dhe së fundmi po bashkëpunoj shumë me Erkencin që po më dhuron hitet të një pas njëshme dhe ndjem shumë mirë edhe me Erkencin. Që ndodhë nëse një këngë që ti nxjerë me një X bashkëpunëtor, nëse nuk ecën shumë mirë e kënga në perceptimin tëndë, çfarë ndodh? Uleni diskutoni për shembull, i përpiqeni të kuptoni pse njëra ka ecur më shumë, një këngë ka ecur më pak, çfarë ndodh? Më ka një analistë të tillë? Dgjoj, kjo varet edhe nga momenti në të cilin ti e nxjerr këngën në treg, sepse tani tregu u zhbër edhe një lëmsh i vërtet. Po dalin aq shumë këngë sa s'po dim nga jemi. Kështu që varet edhe nga momenti, ndoshta në një herë kënga dhe nuk qëllon se nuk është ndonjë çudi e madhe, kupton? Cila është kënga që nuk ka qelluar? Nuk jetë edhe mesatare. Në diskografin tënde, cilë më dhënë se shkëndë gjithë? Po nuk është një, ka disa që s'kanë qëlluar, më të shvete më. Unë do vetëm një. Po tani këtë ju një këngë të e cila kam investuar. E ku ta ndjesh se do të rish pak me mua, do kujtohesh se sa bota të dua. Do të rishtohesh, do me ndosh ti se s'ke më jetë. E kur ta ndjesh se do të nga ku një hije, shpinën të ndë kur flije. Do të rishtohesh, do me ndosh ti se nuk e më jetë. Është kënaqësi e madhe kur, okay, kur një këngë dëgjohet, plejohet në YouTube. Po është kënaqësi tjetër kam përshtyen kur një këngë e jote fiton një çmim? Pa tjetër që po, është kënaqësi e veçantë dhe ndryshe. Dhe me thënë të duket sikur ajo gjëja që ti ke bërë, ajo puna, të vlerësohet edhe pak më tepër, se sigurisht që të vlerësohet nga publiku fillimisht, por kur merr dhe një çmim, sigurisht që ndjehesh shumë mirë dhe thua që e bëra edhe këtë, kam në CV-n time. Unë e di shumë mirë se sa ke punuar, jo vetëm për të marrë çmime, se nuk është çështje vetëm të marrësh një çmim, po të punosh që publiku të përqafoj, edhe publiku të di vlerat që ti ke. Kur merr çmime të para sidomos, është një lloj shtyse që erës tjetër do japësh maksimumin tënd. Kur ke fituar për shumë festivalin edhe që morë vesh që do shkosh në Eurovision. Po. Cili ishte mendimi i parë kur u tha emri yt?
Mendimi i parë ishte se qyri që fitova. Më në fund. Më në fund. Më në fund juria vendosi për një këngë sa glam. Kishte edhe shumë polemika atë vit. Që s'duhet fitoja. Dhe mendimi tjetër i dytë është që tani duhet bëjnë Eurovision një performancë të shkëlqyer. Direkt, domethënë, sa pa marr kupën akoma mendja te Eurovisioni. Edhe para sa merr kupën e kisha mendjen. Mirë se do përgatitesh. Nëse do fitoj, çfarë do bëj, ç'është tek, domethënë kisha filluar duke u përgatitur. Dhe mendoj që bëra një gjë, një performancë shumë të realizuar. Dhe u mundova që t'jepja maksimumin. Nuk kemi ende në periudhë Eurovisionin ndoshta, po besa këtë vit na përfaqëson në Suedi. Pa. Edhe emocioni madh, siklet, përgjegjësi mbi shpatulla, është ky diskutimi a përfaqëson vetëm veten apo përfaqëson një komb të tërë? Do të thënë ka njerëz që ndahen, dikush thotë, një sekond se Seseli shkon aty për tregon vlerat e veta. Jo, besoj që është një kompeticion tek i cili duhet përfaqësohet përveç vetes edhe kombi. Mm-hmm. Se prandaj ti përfaqësohesh si Shqipëria dhe jo si Angela Peristeri, po them. Ka një lloj këshille që ti do jepje në rastin konkret Besës, për shkak të qenë se Besa është duke u bërë gati për të shkuar. Po, këshilla e parë. Po, në rast parë urosh shumë suksese. Besa është duke bashkëpunuar me Kledi Bajitin. Dhe un fatmirësisht kam pasur rastin që të flas dhe me Kledin. Sepse un dhe Kledi kemi një eksperiencë të kaluar në Eurovision, sido që të jetë pavarësisht. Kledi shkon për herë të dytë. Pavarësisht se në pandemi, ta theksojmë. Me sa kam folur me ta, janë në rrugë shumë të drejtë për të sjellë një performancë të shkëlqyer në Eurovision. Kështu që s'kam çfarë këshillë të jap, thjesht ta shijoj. Ta shijoj dhe mos ta vras shumë mendjen çfarë do thonë të tjerët, nëse nuk hyn në finale, nëse hyn në finale. Mirë, ti e ke kollajta fuqisë ti ke shkuar në finale. Po unë që shkova në finale. Aha, bravo kritikë. Disa thanë që pse doli në vendin e 21, do dilte më lart. Kupton edhe po dilta e 5-ta do thoshin pse nuk fitoi. Po të fitoja do thoshin ka paguar ndonjë lek, ka pas në një. Po më pak vështirë paguaja në Hollandë. Po çfarë thua zemër? Jen të rëziti. Po se linda që më thaj që paguesh gogja. E konsideron një ndër momentet më të bukura të karierës tënde? Eurovisioni se shumë artistë kanë. Po, një nga momentet më të bukura konsideroj dhe më vjen shumë keq që në vitin që shkova unë nuk munda të bëj dot ture dhe shumë gjëra tjera që bëhen për ta shijuar këtë eksperiencë sa më bukur. Kështu që nuk e kam hequr nga plani një pjesëmarrje të dytë në festival. Vërtet. Dëgjohet gjithmonë shpreha shijoje është eksperiencë që vjen vetëm një herë në jetë, po ja që nga gjithmonë kështu. Po pse mua më rasti si viti Covidit. Do me thënë, ne ishim vetëm me maska, bënim vetëm teste, rinim vetëm në bubble, brënda, nuk dilnim. Duhet të rinim vetëm në dhomë, ne nuk dilim të tasë për shopping. Sepse nëse një pjestar nga grupi jonë infektoj me COVID-19, unë performanca e me skualifikoj direkt. Do me thënë, dilte një live on tape që ne kishim i gjëruar më përpara. Më thënë, ti nga që zbëre shopping, pra ndaj dole dynet me njëtën veshje? Jo. Më ndole dy netë në një të mveshë, sepse ishte veshë që më shkonte më shumë. Ti e di që komendet e njerëzve kanë qenë si mos të televizioneve të vëndeve ndryshme që e transmiturin në revizionin, se ti 2 metra... Shala shalë, për... Thoshen që kjo është edhe si Beyonce. Edhe nga këndet e kamerës, dëgjo, ka shumë të bëj dhe këndi kamerës, si që kemi dhe në kamerat në audin tonë. Jo, nuk ka të bëj këndi, se unë jam e gjatë. Tani me qenë se përmendëm Eurovisionin, jo më kot shkova te Eurovisioni, sepse ka ardhur momenti që ndoshta ta këndojmë pak të këngën e Eurovisionit. O, zoti ma... Që më gjeti, ka zetë këngët më të vështira këtë sot. Më thua një këngë që ti e këtë letë. Po kam... Një mje, një dje... Bo, jo, jo. Disa prej këngëve, që janë shumë të famshme sot, unë i dëgjoja kur isha në bank, në Anxhën, i dëgjoja te veshi gjithkohës, që thoshte Anxha, po punoj për këtë këngën, po bëj këtë këngën, edhe do dali dhe suksesshme. Po, këngëve më përjashtua nga shkolla. Tregoj pak njerëz nga një pjesë. Që më përjashtua nga shkolla? Pse jo? Më kanë përjashtuar nga shkolla. Nga cila shkolla? Nga liceu artistik. Që sot lutem shkosh ndërkohë. Në kohën tonë të përjashtoni. Po, faktikisht unë kisha disa mungesa më tepër se ç'duaj, për shkak se unë kisha filluar karrierën shumë shpejt, shumë herët. Atëherë kisha dalë kënga ishe mbret dhe ishim pak të allakatur si klas. Nuk isha e vetmja. Do të thënë xhirta Anxhela këngë, allakatur ishim ne si klas, nuk e kuptoj. Më ishte të mendoj që kishte të tjerë që kishte më shumë mungesa, do të ishim përjashtu para me. I përshëndesim ata njerëz. I përshëndesim shumë.
Okay. Por unë futa në sërish në shkollë dhe nuk e bëra kur ato mungesën teke që më përjashtonte sërish. Okay. Mm-hmm. Dhe duhet të themi që kemi mbaruar edhe me mesatare shumë të mirë. Absolutisht po. Flasim dhe bdalligje ndonjëherë, themi që kemi mbaruar mesatare të mirë. Jo, po shumë të mirë kisha. Mirë. Në vit 4 kam qenë perfekt. Ne mund të arrim në Korçë sepse kjo Audi ka një autonomi prej 600 km. Kështu që mund të shkojmë ku të duash ti. Do Korçën e kapim. Do më tej se Korça e kapim. Okej. Okay. Zoti do ma fal. Na na na. E bën atë koreografin? Çfarë jeta? Jeta si në prag, më kish lastuar. Lart në qell. Si një yll, jetoja unë. Angela u yll. Qeshe si e marë, kur ti më koje. E pa shpirt, vetëm vetëm doje shumë. Zoti nuk ma falë, bota mbi muara. Më ike ti, më ikën mish, ta zrith nuk ka. Lërë qoftë. Zoti nuk ma falë, thira por zë nuk ka. Lotën bledu në dorë, të ndrysh kur jam. Kjo është pjesa ime preferuar. Dananinaninam. Du ishte eca. Se matë ke ecur, eh? Sa të kërkoja në përzemra posh, dhe e kuptoja asgjë nuk më josh. E vetme jam. Gana tjetër tani. Po, e vetme jam. Kur unë rënkoja qeshe si i marë, e meritoja unë të hiqen zvarë. A ke mëndjen këtu ndërko? Po, fajtore jam. Zoti nuk ma falë, bota mbi muara. Më ike ti, më ikën mish, ta zrit nuk ka. Zoti nuk ma falë, thira por zë nuk ka. Lotën bledu në dorë, të ndrysh kur ja. Ka njerëz që nuk e kuptonin, a ishte live, a ishte me regjistrim, aq mirë ke kënduar këtu. Isha live. Kjo është pak poezi kurse e thotë Eurovisioni. Faktikisht edhe në prova ma thonin shtetet e tjera. Mhm. Përfaqësuesit, kompozitorët që të ndjekim nga ekrani vetëm që të shohim nëse ta bësh në një gabim. Vërtet. Cila është kënga që ti thua ka qenë shumë e bukur për në Eurovision, por nuk ka marrë vlerësimin që duhet? Nga këngët që përfaqësimet e Shqipërisë po flasin. Që ne kemi dërguar gjithë këto vite. Tani mua kënga e Ronanit Shliut që më pëlqen të besoj që ka dalë goxha mirë. Mirë, nuk kemi ankesa nga Sus, Ronanit Shliut. Tani e se s'po... edhe Genti më ka pëlqyu, po edhe Genti doli shumë mirë. Mirë, mund t'ishte edhe pak më mirë. Shumë e fështirë aty zemra me qënë më mirë. Në shkuptim. Në pashë si ishte. Në shkuptim. Po është e vështirë sepse varet, a është vërtet që varet nga viti çfarë këngësh ka atë vit? Atëherë po, vitin që kam qenë unë për shembull ka qenë mbushur me bomba. Mm-hmm. Ka pas vetëm hit e hit e hit des, sa që unë nuk më zinte gjumi natën se mendoja se nuk do hyja në finale. Mhm. Mm me gjithë ato hite që kishte atë vit dhe ato, domethënë ishte viti që fitoi Maneskin. Mhm. Mm ishte Finlanda që kishte një super këngë rock përsëri, ishte Franca, ishte Johnny. Mhm. Mm Holanda ishte. Domethënë kishte ishte Bullgari Bulgaria ishte ajo. Më thënë, kishte shumë këngë atë vit. Mm-hmm. Më thënë që ishin hita. Mm-hmm. Kur do shohim Angelën që merr pjesë në për festivale prapë? Meqense the që Eurovisioni është një gjë që duhet përsëritur hopefully. A nuk e di, nuk e kam një plan të afërt ose të largët, është me frymëzim çdo gjë. Mm-hmm. Prapë me Kledi Bajitin? Pse jo, do shohim. Shohim nëse Kledi vazhdon qëllon në shenjë. Besoj se Kledi gjithmonë qëllon në shenjë, kështu që besoj që këtë vit do shkojmë shumë mirë. Por parë që vendet ishin goxha favorizuese. Okay.
ti mund të jesh mërzitur shumë duke kënduar, duke stërdëgjuar këtë këngën, po publiku nuk do t'ja di. Njerëzit e duan shumë. Ja dedikoj njëri tjetrit. Unë mendoj që ajo që i pëlqen, përveçse kënga është shumë e bukur, ndjenja me cilën ti e ke kënduar. Ajo çerrja nëpër shkëmbinj me ujin me sendin. Ke qelluar shenjë me këtë këngë? Të tregoj pak sa vjeç e ke qenë kur e ke bërë, kur e ke kënduar? 2004-ën, i bie X vjeç, çunse ka. 17. Mendo pak. 17 vjeç. Hajde, përshëndesim pak publikun. Zemra ime mbushur me kujtime, sonte eci vetëm në përshi. Në shpirt më beti djalove të mali, më kati edhe shalit i zilo part. Thuaj se gabova bëra faj, të të them se faj nuk kam. Fajtori e ti. Nëse është gabim që të besova, sot të them e jo t'ja mu nuk jam. E humba pasteje gjithrinin, e lëndove thell t'i shpirtin tim. Shkota mi ti më dhe shgënjim, ishëm brek në gjumë, por jo në zgjim. Ishëm brek në botën time, dashuria ish piktur. Trupi ishte korniza, beti një grafik në mur. Buzët janë venitur, s'ka më puthje si atër. Son të shiu që mi lagu, do të më sjell bretër të tjerë. Asa e bukur që ishë kjo kënga. A ka nardhur mbretër që nga jo ko, në jetën tënde, dhe Angela e Presti, ka ardhur mbreti, mreti? Po pa tjetër mbreti. Mbreti, mreti po mbretëron. Ka ardhur si princ, pra në stash për mbret. Mbret. Në plak dhe i, jo? Jo, në aspektin e plakes. Jemi shumë të rinja koma. Angela, ke frikë se një dit nuk do arish do të në bashkë suksesin, në kuptimin që ke më rak, çfarë do bëj me kalimin e viteve, se tregu ndryshon, shijet ndryshojnë. Jo, nuk ka më rak fare. Jam më bindur që me vullnetin që kam për punë dhe me ambicin që kam, vetëm kur të them unë stop tani nuk duhet më, atëre do ndaloj kjo gjë. Cili është plani i radhës? Plani i radhës është një këngë greke, të cilën ma ka kompozuar një kompozitor shumë i famshëm, Lefteris Kidatos, është dhe kompozitori i hitit Athena Mu. Kisha shumë dëshirë që të bëja një këngë greke. Po pse këngë greke? I ke hedhur syt nga Greqia, nga tregu andej? Unë kam bashkëpunim me Greqinë gjatë gjithë kohës. Po. Është gjë tjetër që nuk i kam pranuar ofertat që më janë bërë për të shkuar, sepse kam qenë shumë e zënë në Shqipëri, por e doja një këngë greke, sepse është e ditur tashmë që unë e kam shumë gjatë muzikën greke. Pa diskutim. Dhe doja të kisha një diskografi time edhe atje. Kjo është kënga e parë në greqisht? Është kënga e dytë. E dytë. Kam bërë edhe një shumë vite më përpara. Po te kjo e përkushtuar shumë. Po te kjo e përkushtuar muzik, shumë. Produksion. Edhe shpresoj që të pëlqejë edhe tek ne, sepse tek ne pavarësisht se ka shumë nga këta që bëjnë kështu, pse po këngë greqisht nuk dua. Ka kritikë pozitive. Muzika greke pëlqejë shumë. Dhe mua më kërkojnë pothuajse në gjitha festat e partit që unë shkoj. Dhe kam dëshirën që të pëlqejë edhe në tregun grek, pse jo? Absolutisht. Unë të uroj shumë suksese, ti e di shumë mirë se sa dëshirë kam të shoh gjithmonë që i shkëlqen. Jo për shkak të afeksionit që ne kemi me njëri tjetrin, por edhe për shkak se unë mendoj se ti e meriton. Gjitha e punë, gjitha e talent, e më të tash. Nuk do të më marrë sysh. Kam vënë hudhër. Ke vënë hudhër, prandaj ishte kjo? Jo. Nuk dallohet në qytet, nuk dallohet kurrë. Era e hudrës. Era e hudrës. Në kështu, në kuptimin metaforik. Dhe të falenderoj shumë që këtë udhimin e parë me Audi qytet e-tron Sportback, me qira fjala, e bëm bashkë. Qëse kemi ndjerë fare ndërkohë. A nuk duke sikur ishim bi një re. Shumë komode, po ashtu më duke. Fiksi kur kemi udhëtuar me një re, do i propozoj Audit që të gjejmë diçka të gjejmë diçka që ka të bëjë me ret. Për slogan, e ke fjallë. Për slogan, për një projekt, për se di. Audi, si kur jem bire. Në zërin e bukur të Angeles, e mbyllim episodin e parë. Angela, të duash shumë. Edhe Audi.
se jemi dhe në makinë tani, po jo, dashuria lejohet në çdo lloj kushti. Vetëm tradhia jo. Dëgjoni këngën më tretë Angela Presley, miq, ne do shihemi në episodin e dytë. Qëndroni me ne, qëndroni me Audi.